shtesave tjera kombëtare, si për shembull turqit, romët, ashkalit, egjiptianët, goranët, por edhe ata malazezë dhe kroatë. Thirrjet e këtilla të subvencionit e di që janë bërë të shpeshta, sot është e 13-a me radhë, mirë po kjo nuk i bën ato më pak të rëndësishme, përkundrazi. Tashmë kemi përkrahur rreth 40.000 familje të vendit tonë me rreth 40 milion euro, disa prej tyre për të blerë pikrisht pajisje të këtilla për ngrohje, disa për të blerë pajisje elektroshtëpiake si robalar se frigorifer eficient, disa për të izoluar shtëpit e për të ndërruar dyert e dritaret, e disa për të instaluar sisteme diellore për ngrohje të ujit e prodhim të energjisë. Për këto familje, kjo verë që kemi lënë pas ka qenë më e freskët, e dimri që kemi për para du t'jetë më ingratë. Për diqëmëria e tyre është më e lehtë dhe më e rehatshme, e të njëjtën kohë faturat e tyre të energjisë elektrike janë më të ulta, mesatarisht për 19%. Një gjë të tillë po synojmë të ofrojmë edhe për afro 5.000 familje të tjera, në përmjet kësaj thirrje të cilën po e hapim sot. Vetëm për këto 3 vite e gjyllë të mandatit tonë, jam bërë shumë fish më shumë investime në eficiencë të energjisë, se saj që jam bërë historisht kesht në Kosovë ndë njëherë. Eficiencës në 112 ndërtesa publike, nga Ministria Ekonomisë dhe nga Fondi Kosovës për eficiencë të energjisë, jam përkrahur 35.000 familje për pajisje elektroshtëpiake dhe pajisje ngrohse deri më tani, ndërsa edhe 5.000 të tjera nga fondi dhe me fondi për eficiencë për izolim dhe në masa të tjera. Por për familje është duke ullur vit pas viti si rezultat i këtyre dhe ndërhyrjeve të tjera në sektorin e energjisë që i kemi pasur dhe kjo është ndër gjërat më të mira që i ka ndodhur sistemi ton elektroenergjetik në fakt historikisht. So all across Europe and including across Western Balkans we prepared this energy super package. For Kosovo, it was 75 millions of euros, which are allocated and progressively disbursed in support of households, of citizens, of SMEs, which need to adapt their energy infrastructure so as to have it more sustainable, so as to have higher energy efficiency. Thank you.